Kapacitete dhe përpunuese të portit të Durrësit tashmë I shtohet edhe një vinç tjetër I ri I lëvizshëm, I cili do të funksionojë në terminalin e kontenierëve dhe pritet të rrisë ndjeshëm kapacitetin përpunues në këtë terminal. Vinçi I një kapaciteti të lartë përpunues mbërriti në port fundjavën e kaluar dhe u instalua në kalatën 6 të portit në praninë dhe të stafit drejtues dhe specialistëve teknik të autoritetit portual dhe kompanisë koncesionare DCD që menaxhon këtë terminal. Nga ky koncesionar mësohet se vinçi I lëvizshëm me goma me peshë të vetën 280 tonë që do të fillojë punë këtë ditë operon lehtësisht me të gjitha tipet e anijeve të kontenierëve që vijnë në portin e Durrësit dhe ka një kapacitet maksimal mbajtës 100 tonë, një rreze prej 44 metra dhe një fuqi motorike 1000 kuaj fuqi me një zhurmë maksimale prej 78 decibel. Vinçi përbëhet nga një sistem kompjuterik I fjalës së fundit, që monitoron lehtësisht lëvizjet gjatë punës, operon me dy spreadera dhe menaxhon njëkohësisht dy kontenier. Sipas plan biznesit të autoritetit portual të hartuar në bashkëpunim me specialistët koncesionar, gjatë vitit 2015 pritet që në terminalin e kontenierëve të përpunohen mbi 128.000 kontenier ose 29.2% më shumë se sa në vitin 2014. Gjithashtu, porti I Durrësit, nisur dhe nga zhvillimet e reja, do të presë një pjesë të mirë të makinerive dhe pajisjeve të lidhura me zbatimin e projektit të gasjellësit TAP që do të kalojë edhe në vendin tonë.